Skema re e kompensimit të ushqimor për punonjësit e policisë së shtetit, i cila u miratua nga e qeveria, i detyron ata të përdorin kartat e posaçme bankare vetëm në rritjen e supermarketeve. Në vend që kompensimi të depozitohen në llogarinë e tyre të pagës, fondet tani transferohen në llogari të veçanta duke kufizuar përdorimin e tyre vetëm për blerje në supermarkete. Kreu i sindikatës së policisë, Sadedin Fishta, e ka kritikuar këtë vendim duke e quajtur diskriminues dhe paralajmëroi masa ligjore, Ish ministri i Brendshëm Balla mohoi favorizimet dhe theksoi se procesi ishte transparent, ndërkohë disa punonjës të policisë shprehen pa kënaqësim për mungesën e zgjedhjes dhe kufizimin në treg. Ekspert e ekonomistë Eduard Gjokutaj ka ngritur shqetësime për konkurrencën e padrejtë dhe për e procedurave ligjore. Fishtat dhe të tjerë kërkojnë më shumë liri për mënyrën se si mund të përdorin bonusin e tyre ushqimor.